Komenti i Ungjillit. Të dashur më Krishtin, sot në Ungjillin sipas Lukajt lexojmë kapitullin 24 të vargjet 36-53. Pra, sot shkëpusim leximin nga Ungjilli sipas Johanit, sepse në kishat tona ortodokse kremtohet analipsi i Zotit ose ngjitja e Zotit Krisht si perëndi njeri në qejt. Dhe vargu 36 thot: Edhe ndërsa ata po flisin këto, vetë Jesusi qëndroi në mes tyre dhe u thot: Paqe mbi ju. Pra apostujt ishin duke folur midis njëri tjetrit për gjithë ato gjëra që ndodhen atë ditë të diele, pra për lajme të ndryshme që erdhën tek ata nga gratë mirakluse, nga dishepujt rrugës në Emaus, për shfaqjen e Zotit Krisht. Ata ishin duke folur midis njëri tjetrit, pra me pohime dhe me mohime, por në këtë diskutime sipër, vetë Jesusi qëndroi në mes tyre dhe u thot: Paqe mbi ju. Por ata u trembën e u friksuan, sepse u dukej se po shihnin ndonjë shpirt. Normalisht, apostujt u trembën, sepse shfaqja e Zotit ishte krejt papritur, aq më tepër nëse lexojmë në Ungjillin sipas Johanit, ai hyri nga portat e mbyllura. Patjetër që një trup, siç kemi neve trupin fizik, e ka të pamundur të kaloj pengesa, siç janë portat e mbyllura, ose të shfaqet krejt papritur në një vend. Prandaj edhe apostujt ju dukej se po shihnin ndonjë shpirt, pra ndonjë frymë e cila nuk ka trup. Edhe ai u tha atyre: Përse jeni të turbulluar dhe përse hipin mendime në zemrat tuaja? Pra, Zoti Krisht e kuptoi se të gjithë ata tashmë ishin të turbulluar, mund të themi ishin të shushatur fare nga kjo shfaqje e menjëhershme e Zotit Krisht, dhe mendimet e tyre ishin krejt të absurde dhe ishte turbulluar zemra e tyre. Pra, mund të themi se vetë bota e tyre e brendshme, pra zemra e tyre ishte tërësisht e tronditur dhe e turbulluar dhe e friksuar nga kjo shfaqje krejt e papritur e Zotit të ngjallur. Shini duart e mia dhe këmbët e mia, se unë jam ai, prekmeni dhe shini, se shpirti s'ka mishe eshtra, siç më shini mua se kam. Pra, Zoti Krisht, për të larguar çdo dyshim për ngjalljen e tij, i tregon atyre duart edhe këmbët, dhe i thot atyre: prekmeni. Pra, Zoti i tregoi atyre shenjat e dashurisë. Pra, duart e kryqëzuara, po ashtu edhe këmbët e tij të kryqëzuara. Dhe në duart dhe në këmbët ata pan shenjat e goshtave. Po ndërsa ata nuk besonin nga gëzimi dhe çuditeshin, u tha atyre: A keni gjë për të ngrënë këtu? Dhe ata i dha një copë peshku të pjekur dhe hoje mjalti, dhe ai e mori e ëngri përpara tyre. Por përsëri apostujt nuk arritën dot të besonin edhe kur ai tregoi duart dhe këmbët, ose mund të themi shenjat e peronave në to. Atëherë ai vazhdon edhe ju tregon akoma më shumë për ngjalljen e tij, duke kërkuar diçka për të ngrënë. Le të ndalojmë pak këtu. Tham që Zoti Krisht hyri nga porta e mbyllur dhe u shfaq krejt papritur midis apostujve. Pra, u shfaq i ngjallur prej së vdekur si perëndi njeri. Dhe trupi i tij, pra, ishte një trup i lavdëruar dhe i energjizuar nga hiri ynor, dhe ishte një trup i cili e tekalonte vdekjen dhe nuk ishte më pengesa dhe kufiza fizike. Kështu që, duke mos pasur këto pengesa dhe kufiza fizike, patjetër ky trup nuk ishte nevojë as që të hante. Por Zoti bëri një veprim të tillë, jo nga nevoja, por nga nevoja që të besonin apostujt, ai kërkoi diçka për të ngrënë. Por t'u treguar se ai nuk është një fantazm, por është i ngjallur me një trup të vërtet dhe po hante, pra po konsumonte gjëra materiale. Të gjitha këto Zoti i bëri që të largonte çdo dyshim për trupin e tij të ngjallur. Pastaj u tha atyre: Këto janë ato fjalë që u fola juve kur isha bashkë me ju, se duhen përmbushe gjithë ato që janë shkruar në ligjin e Mojsiut dhe në profetët dhe në psalmet për mua. Pra, Zoti Krisht ju kujtoi apostujve që ai kishte thënë se ai vërtet do të jepej në duart e njerëzve mëkatar, do të vdiste si njeri, por do të ngjallej përsëri. Dhe ju tregon atyre se të gjitha këto fjalë ishin të thëna në shkrimin e shenjtë, duke filluar që nga ligji i Mojsiut, në profetët edhe në psalmet. Pra, në qoftë se neve do studiojmë ligjin
që Zoti i dha Mojsiut, profetët që vinë mbas Mojsiut, por edhe në psalmet atje do të shikojmë të shprehura qartë sepse Zoti i Krisht si njeri do të pësonte, do të kryqëzoj, do të vdiste, do të varrosej, po në të tretën ditë do të ngjallej. Atëre u hapi mendjet atyre që të merrnin vesh krimet. Le të ndalojmë pak këtu. Pra Zoti u hapi mendjen atyre. Kemi thënë që Zoti është dritë dhe si dritë ai ndreçon mendimet tona. Mendja njerëzore është e paaftë për të kapur kuptimin e fjalëve të Perëndis, pra për të kuptuar shkrimin e shenjtë. Shumë njerëz bëjnë një gabim shumë të madh duke e marrë shkrimin e shenjtë dhe duke pretenduar sa ata mund ta interpretojnë me mendjen e tyre. Por, siç tham, mendja njerëzore është shumë e kufizuar dhe e paaftë. Që një mendje njerëzore të arrijë të kuptojë domethënien e shkrimit të shenjtë, ajo ka nevojë që të ndriçohet prej hirit të Perëndis. Pra ashtu si Zoti Krisht u hapi mendjet apostujve, kështu ai përsëri na hap mendjet neve sa herë që ne kërkojmë ndihmë për të kuptuar shkrimin e shenjtë. Prandaj, sa herë që neve duam të lexojmë shkrimin e shenjtë, përpara se të hapim shkrimin e shenjtë dhe të lexojmë, duhet bëjmë një lutje paraprake. Kjo lutje bëhet gjithmonë edhe sa herë shkrimi i shenjtë lexohet në liturgjinë hyjnore. Dhe duhet jemi të kujdesshëm që asnjëherë nuk duhet të besojmë mendjes sonë në interpretimin e shkrimit të shenjtë, por duhet jemi të përulur dhe të pranojmë mësimin e kishës, sepse brenda kishës qëndron e vërteta e besimit dhe brenda kishës është interpretimi i saktë i shkrimit të shenjtë. Siç thot edhe dikush, shkrimi i shenjtë nuk gabon, por interpretimi i tij mund të sjellë gjëra të gabuara. Prandaj të dashur më Krishtin, asnjëherë mos pranoni ta interpretoni shkrimin e shenjtë sipas mendjes tyre, por të përuleni mësimit të kishës. Sepse vetë Zoti Krisht qëndron në kishë, është kreu kishës, edhe ai i jep dituri gjithë trupit të tij, pra gjithë kishës nëpërmjet gjymtyrëve të saj. Edhe ajo tha atyre se kështu është shkruar, dhe kështu duhet të ishte Krishti dhe të ngjallej për së vdekurisht të tretën ditë, dhe të predikojë në emrin e tij pendimi dhe ndjes mëkatesh mbi gjithë kombet, duke zënë nga Jeruzalemi. Pra Zoti Krisht u tregoi se pësimi i tij vullnetar ishte për ndjesën e mëkateve, jo vetëm të popullit të Izraelit, por për ndjesën e mëkateve të gjithë kombeve, pra të gjithë njerëzimit, dhe kjo ndjesë mëkatesh filloi në Jeruzalem dhe pastaj do të përhapi nëpërmjet apostujve, nëpërmjet kishës apostolike në të gjitha kombet, në të gjithë njerëzimin. Vargu 48 thot: "Dhe ju jeni dëshmimtar për këto." Pra Zoti Krisht u kujton apostujve se ata qëndruan pranë tij, që të ishin dëshmimtar okular të atyre që ai tha dhe që bëri. Dhe ata ishin dëshmimtar duke filluar që nga pagëzimi i Zotit, këtu kemi apostujt e parathirur Shën Andrea, Shën Johani, po ishin dëshmimtar edhe në kryqëzimin e tij, dhe këtu kemi përsëri Shën Johanin, apostull ungjillor i cili ishte në këmbët e kryqit. Pra, duke parë të gjitha këto gjëra, duke i përjetuar këto gjëra, ata duhet të dëshmonin tek njerëzit e tjerë ato që pan dhe që dëgjuan. Vargu 49 thot: "Dhe ja, unë tek po dërgoj premtimin e Atit tim mbi ju, dhe ju rini në qytetin e Jeruzalemit derisa të visheni me fuqi prej së larti." Pra Zoti Krisht ju kishte premtuar apostujve që do dërgonte ngushëllimtarin, shpirtin e së vërtetës. Dhe Zoti i urdhëroi apostujt që të rinin në qytet, pra në qytetin e Jeruzalemit, derisa të visheni me fuqi prej së larti. Pra apostujt vërtet do dërgoheshin si dëshmimtar në qytetin e shenjtë Jeruzalem, dhe këtë e shikojmë në ditën e Pentekostis, do dërgoheshin në të gjithë krajinën e Izraelit, në Palestinë, por do dërgoheshin dhe në kombet. Patjetër kjo ishte një punë e vështirë që nuk mund të bëhej vetëm me një dëshirë dhe me fuqi njerëzore. Duhej fuqi prej së larti. Pra duhej që të zbriste hiri i Shpirtit Shenjtë. Ky Shpirt i Shenjtë i cili ishte premtuar nga profetët, dhe le të referohemi profetit Ezekiel që thotë: "Do të vë brenda ju shpirtin tim dhe do të bëj që ju të esni sipas statuteve të mia dhe ju do të respektoni dhe do të zbatoni në praktik dekretet e mia." Përsëri e kemi te profeti Joel: "Mbas saj do të ndodhë që unë do të përhap frymën time mbi çdo mish. Bijtë tuaj dhe bijat tuaj do të profetizojnë, pleqtë tuaj do të shohin ëndra, të rinjt tuaj do të kenë vegime." Pra
Zoti Krisht i urdhëron apostujt që mos të largohen nga Jeruzalemi. Ndryshe, ata nëse nuk do të merrnin fuqi për së larti, do dështonin që në fillim, pra në misionin e tyre për të dëshmuar për ato gjëra që pan dhe dëgjuan në personin e Zotit Krisht. Pastaj i nxori jashtë deri në Betani dhe ngriti duart e tij e i bekoi. Dhe duke i bekuar ata, ai u nda prej tyre dhe u pru në qiell. Pra Zoti Krisht mbasi u ngjall për së vdekurësh, qëndroi 40 ditë mbi dhe, duke u shfaqur her pas here tek apostujt, duke i përforcuar ata në misterin e ngjalljes. Dhe mbas 40 ditësh, ai i nxori jashtë, pra në Betani, në malin e Udhimeve, dhe i bekoi ata. Dhe duke i bekuar ata, ai u nda prej tyre dhe u pru në qiell. Pra, në këto vargje neve na tregohet ngjitja e Zotit Krisht në qiell, pra analipsi i tij. Dim që Zoti Krisht zbriti nga qielli me vullnetin e Atit me anë të Shpirtit Shenjtë në barkun e tërshenjtës Virgjeshës Zonjës së Mari. Edhe atje ai mori natyrë njerëzore dhe erdhi në këtë botë si perëndi njeri. Por mbasi mbaroi të gjithë misionin e tij shpëtimtar, duke marrë në natyrën e tij njerëzore të gjithë mëkatet tona dhe duke shpaguar me derdhjen e gjakut, ai mbasi u ngjall për së vdekurësh, duke mundur armikun e fundit të njeriu që është vdekja, dhe mbasi siç tham qëndroi me apostujt, duke i përforcuar në misterin e ngjalljes së tij, atëre ai ngjitet në qiell prej nga ku kishte ardhur. Por në ngjitjen e tij në qiell, ai merr me vete edhe njeriu, pra natyrën njerëzore, dhe shkon në fronin e Perëndis duke ulur në të djalltët të Atit. Ashtu siç na thuhet, rri në të djalltën time, gjersat i vë armiq e tu shtroj të këmbëve të tua. Pra Zoti Krisht ngjitet në qiell dhe rri në të djalltën e Atit si perëndi njeri. Pra aty ishte si perëndi, por tani qëndron dhe si perëndi njeri. Të dashur më Krishtin, kjo është një ngjarje e jashtëzakonisht e madhe, që nuk është vetëm për personin e Zotit Krisht si perëndi njeri, por është për të gjithë neve. Sepse dim që njeriu dështoi për të bërë perëndi duke dëgjuar djallin i cili e mashtroi Evën dhe Adamin. Dhe njeriu në vend që të arrinte të bëhesh perëndi, pra të shkonte në lartësitë e Perëndis, ai zbriti shumë poshtë dhe ra në nivelin e kafshëve, pra si them u pushtua nga instiktet e kafshëve dhe arriti deri aty sa të sëmurej trupi i tij dhe të vdiste dhe të shkonte në varr dhe shpirti i tij shkonte në hat. Por me ardhjen e Adamit të dytë, pra me ardhjen e perëndi njeriu Zotit Krisht dhe me veprën e tij shpëtimtare, tashmë njeriu arrin të përmbush dëshirën e tij sipas asaj që ishte krijuar nga Perëndia, pra që njeriu të bësh i ngjashëm me Zotin, pra të bëhesh si Zoti. Dhe kjo arrihet në personin e Zotit Krisht. Dhe me ngjitjen e Zotit Krisht në qiell, si perëndi njeri, kemi mundësi të gjithë neve të ngjitemi dhe të rrim në të djalltë të Perëndis, duke u bërë sipas hirit bi perëndie. Ashtu siç na thot edhe Shën Pavli, por Krishti, që erdhi si kryeprift i të mirave që do të vinë në të ardhmen, duke kaluar nëpër një tabernakull më të madh e më të përkryer, që s'është bërë me dorë, pra që nuk është e kësaj krijese. Hyri një herë përgjithmonë në shenjtërore, jo me gjakun e cepëve dhe të viçave, por me gjakun e vet, dhe fitoi një shpëtim të amëshuar. Pra, të dashur më Krishtin, me ngjitjen e Zotit Krisht në qiell si perëndi njeri, porta e qiellit është hapur dhe ne kemi mundësi të ngjitemi atje ku dëshirojmë, pra tek Perëndia, dhe aq më tepër ne të bëhemi të ngjashëm si ai, sipas hirit që na është dhënë nëpërmjet Zotit Krisht. Edhe ata ju falën atij, u kthyen në Jeruzalem me gëzim të madh. Pra ata u falën, e adhuruan, sepse u largua çdo dyshim se ai është vërtet perëndi dhe njeri. Dhe u kthyen në Jeruzalem me gëzim të madh. Patjetër që gëzimi i tyre ishte i madh. Tashmë ata po prisin ngushëllimtarin, zbritjen e Shpirtit të Shenjtë dhe ishin të gjithë në tempull duke lavdëruar e duke bekuar Perëndin. Të dashur më Krishtin, ungjilli sipas Lukait fillon me një lutje në tempullin për të pritur ardhjen e shpëtimtarit dhe mbaron me një lavdërim në tempull për atë çfarë bëri shpëtimtari, pra çfarë bëri Perëndia. Çfarë bëri Perëndia duke e sjell birin e tij, duke e bërë njeri dhe duke e marrë në qiell si perëndi njeri, për të na dhënë edhe neve të njëjtën mundësi.
dëgjuat komentin e Ungjillit.